Përshëndetje, në këtë orë mësimore do ju prezantojmë se si mund të modelojmë një databazë me emrin playlista. Ne mund ta marrim të gatshme nga template-et, por mund ta krijojmë si blank database me një të re. Le të vendosim file name-in e saj, pra file name-i i databazës, dhe në pas bëjmë create. Le të shikojmë se si mundet të krijojmë tabelat e tjera. Por si fillim le të mbyllim tabelën e parë dhe do duhet që ne të marrim dy tabela të gatshme që ne mund t'i vendosim në desktopin ton, nëse jeni në kabinet, ose mund t'i lëm në Google Classroom. Nga menuja External Data, në pjesën Import, ju keni dhe pjesën Export, do ndeshet pjesa e Excelit, por nëse unë e kam një Office 2019, ju mund ta merrni te pjesa New Data Source from Excel. Do duhet që ju t'i referoni dhe të çekoni pjesën Import the Source Data. Më pas, me anë të butonit Browse, duhet të shfletoni dhe të selektoni tabelën tonë. Le të marrim tabelën e parë që ka emrin grupet. Le të japim Open, dhe më pas të klikojmë Be OK. Kemi dy opcione, Import dhe Link. Le të shikojmë të gjitha apat se si mundet ta importojmë tabelën grupet, dhe çfarë duhet të selektojmë. Le të japim Next. Më pas, le të lëmë të çekuar rreshtin e parë, dhe ta kemi edhe të përfshirë si koka. Le të japim Next. Si Field Name tek ID këngëtari, le të ndryshojmë tipin e tij dhe nga double, pra nga një numër real, ta vendosim atë një numër të plot integer. Le të vazhdojmë me Next. Le të përcaktojmë primary key e tabelës. Le të klikojmë në pjesën Choice dhe të zgjedhim si primary key ID këngëtari. Le të japim Next dhe të vendosim emrin e tabelës që do ketë. Le ta lëmë me emrin grupet dhe bëjmë Finish. Nuk është nevojshme që ne të klikojmë Save Import Step, por thjesht i japim Close. Po të shikojmë, tabela me emrin grupet është shfaqur në krahun e majtë. Nëse bëjmë Double Click, këtu jemi në momentin Data Sheet View, pra kemi importuar tabelën tonë. Nëse ne shkojmë në menun Home dhe i referohemi pjesës View dhe selektojmë në Design View, dhe shikojmë që tabela tona, pra tabela jonë, është përbërë nga këto fusha, ku si ID këngëtari e vendosur Primary Key. Le të japim Close, ose nëse duam, ne mund të shikojmë dhe tipin e saj, pra e kemi number dhe tipi integer, por le të importojmë tabelën tjetër. Përsëri në External Data, përsëri në pjesën New Data Source, From File, ju e keni të shfaqur nëse keni një Office tjetër, keni të shfaqur në pjesën Import, si Toolbar, përsëri me anë të Browse, shfletoni dhe selektoni tabelën e dytë me emrin këngët. Me të njëjtën logjik, le të vazhdojmë me OK, pra lëm aktive pjesën Import the Source Data, klikojmë bi OK, dhe të shikojmë përsëri të gjitha apat që do duhej të sillim tabelën tonë të importuar. Le të japim Next, le të lëm aktive rreshtin e parë, ju gjithsesi provoni ta iqni nga çekimi, le të ndryshojmë tipin e të dhënës, nga double le ta marrim integer, pra të fushës me ID kënga, dhe të japim next. Le të përcaktojmë një primary key për tabelën tonë me emrin këngët, dhe të vendosim si primary key ID kënga. Le të japim next, dhe më pas
le të lëm si emër tabele emrin e saj që ka emrin këngët. Mos u çekojmë pjesën Save Import Steps dhe vetëm thjesht të klikojmë mbi butonin Close. Me sa shikojmë të dyja tabelat kanë ardhur, le të hapim tabelën Grupet. Këtu jemi në pjesën e Design View. Pra, më falni, Data Sheet View, le të kalojmë në pjesën Design View. Pra, në Design View janë kokat me të dhënat e tyre. Le të shkojmë në ID këngëtari dhe të ndryshojmë tipin e tij, pra nga double e vendosim integer. Pra zgjithni në pjesën e listës marrim integer. Ky lloj ndryshim do shërbej që kur ne do duaj të bëjmë relationship. Nëse të dyja fushat ID këngëtarit tek tabelat e ndryshme do kenë tipe të ndryshme, lidhja nuk do realizohet. Le të shikojmë tani relacionin, pra lidhjen midis dy ose disa tabelave. Pra ne kemi, për momentin kemi dy tabela. Shkojmë në Database Tools, në ikonën Relationship, dhe shfaqen të dyja tabelat. Ose mund t'i selektojmë të dyja dhe t'i japim Add, ose klikojmë se cilën për tyre dhe i japim Add. Nëse në një moment, pa dashur, kemi selektuar një tabel të tretë, me anë të Add, shumë shpejt ky gabim mund të iqet duke klikuar me të djathën e mausit mbi kokën e tabelës dhe klikojmë Hide Table. Le të bëjmë lidhjen midis dy tabelave. Nga fusha ID këngëtari e marrim me drag dhe vendosim tek ID këngëtari. Më pas, bindemi që të dyja janë ID këngëtari dhe ID këngëtari dhe çekojmë treshen tonë. Le të shikojmë relation type që është one to many, pra një me shumë. Bindemi që është një me infinit, pra një me shumë. Më pas bëjmë close dhe japim yes për ta ruajtur këtë ndryshim. Në momentin që tek tabela grupet ju keni disa pluse përpara, do thotë që është realizuar pjesa e lidhjes. Nëse ne klikojmë mbi plusin e një nga përreshtat, shikojmë që secili nga grupet kanë këngët e tyre. Do thotë që lidhja është lidhje 1 me infinit. Le të shtoj një fush tjetër tek tabela grupet. Një fush me emrin foto. Pra do doja që të çdo këngëtari ose grupi të vendosë një cover, pra një foto në krah. Le të vendos emrin e fushës, pa vendos emrin foto, dhe tipin e saj pa e marë attachment. E zgjedhim, pra e shikojmë, pra në pjesën e listës, dhe klikojmë tipin e saj. Më pas këtë tip, ne mund, këtë tabel mund të sejvojmë, klikojmë direkt në pjesën view, për të kaluar në data sheet view, dhe bëjmë yes. Po të shikoni është shtuar një fush, një kolon tjetër, që është përbërë nga pjesën e shenjës së attachit, dhe kemi disa zero brënda. Le të shikojmë tani se si mund të vendosim brënda këti kolone, pra këti reshti ose kësaj qelize, të vendosim foto tona. Le të bëj copy dhe të kërkoj në internet një search për grupin Metallica. Bëj search, kaloj në pjesën e kategorisë së fotove dhe përzgjedh një foto dhe klikoj me të djathtën e saj dhe bëj downloadin e fotos. Pra shkarkoni këtë foto. Pasi e shkarkoni, e linja të në një destinacion mund ta lini në My Documents, në Download ose në Desktop, pra shikoni lokacionin e saj. I bëni paste file name-it me qënëse ne kemi bërë copy, ose mund të shkruajmë atë, dhe japim save. Pra ne e kemi vendosur ta lëmë në desktop. Të gjitha fotot ju të shkarkoni dhe të veproni në këtë mënyrë. Le të shikojmë tani se si mund të vendoset fotoja. Le të klikojmë double click mbi
që lizëm për kace, klikojmë mbi Add dhe në pas të shfletojmë dhe të selektojmë foton me emri Metallica. Foton ne kemi lënë në desktop, le të klikoj brenda dhe të shtyp mën, ose mund të ulem me ascensorin vertikal dhe të selektoj foton. Dhe në pas i japim OK. Të gjitha ato që lizat që kanë një njësh brenda, o thu që ka foto. Të gjitha ato tjera që kanë 0, do duhet që ju t'i vendosni fotot. Le të tregojmë tani një mënyrë për të parë fotot, sepse nga tabela fotot nuk duken. Për ta realizuar atë, ne do duhet të krijojmë një forms, pra një objekt tjetër. Formsi që ne do krijojmë, do ta krijojmë formsin wizard. Atëherë klikojmë forms wizard. Dhe shfaqen kjo pamje. Një forms mund të ndërtohet ose nga tabelat ose nga queryt. Le të marrim tabelën grupet. Me shigjetën teke, ne mund t'i kalojmë të gjitha fushat në krahun e djathtë. Ose me shigjetën ndyshe, mund t'i kalojmë të gjitha një erësh. Le të selektoj përsëri në pjesën e selektimit, selektoj tabelën këngët. Përsëri me shigjetën teke, mund t'i kaloj të gjitha në krahun e djathtë, por këtë erë po lë ID këngëtari më qënë se kam të shfaqur më përpara. Mund t'a kaloj edhe të par problem. Dhe t'kaloj me next. Mund të marë emrin e formsit për kryoj, për vendos një emër të saj, për vendos full song, dhe në pas finish. Pas i pres disa sekonda, do më kryojt një forms me një pamje të tillë. Pra kjo është pamja. Për të kaluar nga një rekord në rekordin tjetër, kemi butonat e lëvizjes. Shihemi në mësimin e radhës. Faleminderit.